أحبائي خذوا مني سلامي يا رفوا عليكم مثل السحاب فؤادي عندكم يضحي ويمسي يلازمكم وإن بعدت ركابي أحبائي خذوا مني سلامي يا رفوا عليكم مثل السحاب
Që fatkeqësi shumica e tyre po shkojnë drejt Hunerës dhe drejt shkatrimit. Sot e dim vllazni të ndershëm besimtar që në mesin tonë janë të përhapura disa vese të buri të shumtuara, disa harame të cilat kohë më herët ose kanë qenë të vepruara më pak, dhe më thonë me numër më të vogël, ose fare nuk kanë ekzistuar. Sot e shohim që njerëzit e konsumojnë alkoholin më shumë, njerëzit bëjnë zina më shumë prostitucion, njerëzit e vinë më shumë që më drogën, njerëzit vjedhin më shumë e kështu me radhë, dhe sigurisht që neve këto sot në bëjnë më një keqë. Të flitet sot për zina, duhet shumë të flitet dhe ka nevojë të flitet për këtë punë. Dhe e dim shumë mirë se Islami, feja e Allahut subhanahu wa ta'ala, përveç që e ka sistemu imanin në Allahun, imanin në zemrën tonë, dhe përveç që e mëson njeriu se si të adhurojë Allahun xhelleshanuhu, se si të jetë besimtar i denjë në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, nuk e kalon pas dore as pak edhe anën shoqërore, anën sociale, anën shëndetësore dhe anën etike, morale. Pra sot, zinaja ose që profetja zina është shprehje kuranore e që me thonë shkurt edhe shqip është shfryrje e epshit në mënyrë të ndaluar. Shfryrja e epshit aty ku e ki haram. Pra Allah si krijuesi jonë dhe i qenë asaj që na e shofim, por edhe i asaj që na nuk e shofim me sytë e ta, e ka ditë mas miri se qka është e dobishme për neve, edhe qka është e dëmshme për neve. Dhe ku jemi të kjo tepë, të kjo pikë, Allah subhanahu wa ta'ala e ka leju që ne të kemi bashkëshorte, që ne të qojmë jetë me disa bashkëshorte, kurse e ka ndeju, e ka ndaluar jetën intime pa punuar. E ka ndaluar dhe i ka ndaluar marrëdhëniet intime jashtë martesore. Sot kemi shumë faktorë vëllazni të ndershëm besimtar që po ndikojnë me ndaj prishje rinin tonë. Dhe një bashkë shumë të madhe e kanë edhe media, që bazon në vend shumë të rëndësishëm në familjet tonë. Dhe ato, fatkeqësisht, po e bojnë devijimin e këtyne të rive dhe të reja dhe tonë. Pra është një faktor kyç, faktor që po ndikon me nëj humbër, me nëj humbër i njën tonë. Dhe si pasoj e media dhe tonë, shumë të ri e të reja bi edhe në zina. Si pasoj e serialeve të shumëta, që i japin mesaj të qartë rinis tonë, se si duhet të shkatrohet familje, si duhet që ta mashtrojnë burrin, si duhet që ta mashtrojnë babën, si duhet që ta mashtrojnë vllahën, si duhet që të ndahet familja pikë e pesë, si duhet që mos ta di se kënd e ka babë, kënd e ka nënë, kështu me radhë. Pra krejt do janë mesazh i qartë që i jepet njerëzve që ta luftojnë fenë e Allah subhanahu wa taala, që të devijojnë dhe ta morin në rrugën e keqe linia jonë. Pra kjo është një, si të dheme ashtu, një shkollë e keqe, një thirrje e keqe që i bëhet sa të rive ta. Pra si pasoj e këtyne çështjeve, e këtyne faktoreve, sot shumë të ri dhe të reja thamë se binë në zina. Dhe vallahi, këta djemë të ri dhe këto vajzat të reja kanë prendë, sigurisht. Kanë baba dhe nasa, ato nuk kanë pikë dhe qive. Dhe lajmi për prindin e ti, për prindin e saj, se vajza e ka shit nderin, vajza e ka përdos emrin e familjes për ato që ka iman, edhe për ato që ka etik moral, është shumë majron filan, se sa me thonë se o filan, vajza jote ka vdek, vajza jote ka dhën shpirë, filan nuk është majron, se sa me thonë o filan, e bash vajzën ta në rrugës të keshit në delë. Pra e shokëm se shumë faktorë ndikojnë që rinin tonë të shtrenojnë. Shumë faktorë ndikojnë që rinis tonë t'ja japin rrugën e keshit. Pra nderi i atyre besimtarve, i neve besimtarve,
është shumë i shpejtë pas ditë ndërshëm besimtar. Dhe nuk mund të quhet njeri i kompletu, ai njeri që nuk e ruan derën e vet. Ai njeri që nuk e ruan derën e vet. E ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që kujdeset dhe e ruan ato që e ka mes dy nofla, ato që e ka ngoj gjumën, dhe më thonë kujdeset për gjumën e ti, edhe nuk fol fjalë të ndaluara, edhe ai që kujdeset për organin e ti, dhe më thonë nuk e përdor në vendet e ndaluara, në rrugët e ndaluara, ati do t'ja siguroj gjenetit. Për shumë tiri e mirë ka po besimtarve që t'arun derin e ti, t'arun derin e vetë, por edhe t'arun gjuhën që mos të flasin fjalë të cilat e hidrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Nderi ka qenë adet që të ruhët gjithmonë. Nderi ka qenë adet që të ruhët gjithmonë. Ju shka jeni ma tjetër e dini, po ju shka jeni ma tri pëtë një ta ma tjetër se si e ka në ruhët nderi të parë ta, se si janë kujdes të parë ta, se si ju kanë friguar Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk janë bashku asnjëherë dy gjinin, të cilët nuk kanë qenë familje, nuk i kanë folë për dore askujt, nuk kanë dalë si përsa të qështarit të rritë dhe të reja ta, pra kanë pas shumë kujdes edhe e kanë rujtër në derin e vetë. Kurse ajo sot shka nga ka kapju vlasnit të ndërshëm dhe simtar, është e rrugës që të qajë shumë. është e rrugës që të qajë jo vetëm lëtë, por edhe qajë. Jo të qajë vetëm na, por nëse kishmi mujtë edhe me thirë prej vendeve tjera e me nërgajtë kuku për këtë popullë se shka e ka qitë. Kur shka qenë ma herët një popullë, qysh e ka rujtë e rini, qysh e ka rujtë e nderi, ahlakin, moralin, e sot në qëfar gjenë e ka arë, duhet që të qahët shumë për këtë popullë. Se qash e keqe e ka kaplu një pjesë të shoqërisë e për mos me thonë se nuk për në e thotë gjumë, me thonë shumicën e shoqërisë të. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve nga ka porositë që të arrim derën tonë. Me hypën lartë të mirë se në haqin e fundit që e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë oj njerëz, rune gjakun e ju, rune gjakun mos e dërnë dhe pa në gojë, mos e dërnë gjakun pa hak, rune gjakun e muslimanëve. Ka thonë oj njerëz, rune pasurin e ju, ruja pasurin shoko tanë, ruja pasurin këshis tanë, ruja pasurin miku tanë, edhe mos merrni prej pasunisë së mbuj, mos merrni prej pasunisë pa hak, dhe ka thonë oj njerëz, ruja nderin e ju, ruja nderin tanë, ruja nderin e këshis tanë, ruja nderin e parefisit tanë, ruja nderin e shoko tanë, ti kur ja rënë nderin dikuj, dikush ta rënë nderin ty. Dhe kur kështu shkojmë zinxhir, atë e ruat nderi i gjithë shoqërisë. Kurse Allah subhanahu wa ta'ala ka thënë, wala taqrabu zina, mos ju afroni zinas, innehu kana fahishatan wa sa'a sabila, se ajo është një dukuri e shumtuar dhe është devijim prej rrugës së drejtë. Pra Allah subhanahu wa ta'ala nuk ka thënë, të më thonë kjo ka qenë si thirrje për neve, nuk e ka cekë mos bëni zina, po ka thonë mos ju afroni zinas. Nuk bëhet fjalë që është haram zinaja, po edhe me ju afru zinas, ka thonë, wala taqrabu zina, mos ju afroni zinas. Mos shka atje me ka përdore vajzën e hurë. Mos shka atje me ka përdore edhe përqaf me vajzën e hurë. Mos shka atje me ne gjithë natën në për atëndeje dhe një sabat. Ta në avë kuku se që kam gjithë, edhe shkojnë diri. Po shkojnë, se ja ke këty shpinë të fjarës a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shumirë ka bëtë dirë, ka thanu, wala ta të rëku, mos ju afro. Se kur ti afrosh, atër e kishtirë. Atër e kishtirë me u këty pra. Përvec se Allah më ndërën dhe eru. Pra, zinaja, apo kontaktet intime, mardhënjet intime, jashtë martesore e që janë haram rëpsishtë, i kanë edhe damët edhe pasojët e vetë. Fillimisht pra ajo femër ose ajo djalë, në çështjen e parë, pika e parë është se ka bën mëkat shumë të rëndë. Ka bën mëkat, i ka bën mëkat Allahu subhanahu wa taala.
Pastaj e ka shkatru vetë vetën e vetë. E ka shkatru të ardhmen e vetë si person, qoftë femër ose moshë. E ka korrit babën e vetë. E ka korrit familjen e vetë. E ka korrit burrin e vetë nëse është e burrë. Dhe më thani shokëm se shumë e shumë pasoja ka prej sa. Mirë për fatkesisë sot, ka prej atyre që mbesin edhe me babë. Mbesin edhe shtatëson. Dhe çka për në shkallë e aborton, e mbytë fëmijë. I ka po bashkë dy krimet më të mdhaja pas shirkut. E para zinaja, që është prej mëkateve shkatruesi, ku ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, edhe domethënë e dyta është mbytja, ku ka thonë pejgamberi, ijtenibu sab'al mubiqat, largoni prej 7 mëkateve shkatruese, ka thonë e shirku billah, shirku, e sihru, dhe ka thonë qatlun nafs allati harramallahu illa bilhaq. Domethënë pas shirkut Allahu edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e kanë radhit mbytjen e njeriu pa hak. Pra, sot të rritë të reja tonë, përveç që i bojnë Allahu të mëkat me zina, atëherë i bojnë mëkat si pasoj e kësaj edhe në mbytje të fëmijën të pafajtë. I bojnë së bashku dy krimet më të mëdhaja, dy gjinahet më të mëdhaja që eksistojnë pas qërë. Pastaj, do më thonë prej damëve, ose që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ajo grua që e fut në familjen e vet, një fëmijë që nuk është prej ati burri, nuk është prej ati fisi, e ka haram gjenetin edhe me ani edhe ere në gjenetin. Pra, një gru që e fut në familje, e fut e burrit një fëmijë, dhe i dhëtë burri se këtë fëmijë është i joti, mirë pa i nuk është prej ti, është si mi i zinas, ajo grua e ka haram gjenetin edhe ere e gjenetin nuk janin. Subhanallah. E shokim se sa pasoja të mdoja ka për kësa? Allah më tonë nuk e kishë ndalu nëse nuk i ka damët e vetë, nëse nuk i ka pasoja e vetë. Siç e teki edhe vlau që foli para neshe e voni hyrjet, tha se shumë popu janë shkatru për shkat të gjynaheve të cilat i kanë bërë. Njerëz. Dhe kjo është shumë e vërtet, se Allahu hidhrohet kur me një popull shtohet e keqë. Kur me një popull shtohen haram, shtohen gjinat, Allahu hidhrohet ma të bukë. Dhe kur hidhrohet Allahu, atëherë mundet me gjuhë edhe dënim. Sikur se që shka gjuhë dënim të shumë popull që kanë qenë paranish. Pra sot, a nuk është dënim, a nuk është pasoj e zinas, që sot njerë, sot sa njerës vdesin, sa njerës e humbin jetën për shkak të smundjeve që Allahu jam ka gjuhë si dënim, për shkak të zinas, Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala çon smundje, siç ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, nëse i bëni pesë gjëra, pritni pesë të tjera. Ka thonë, nëse përhapet zinaja në mesin e një shoqërie, atëherë Allah subhanahu wa ta'ala ka me dërgu smundje. Ka me dërgu, domethënë smundje që nuk kanë qenë të njohura më herë. Kemi shumë smundje sot, e kemi sot smundje në ejzi, smundje në sitës, që është e përhapur si pasoj e zinas. është e përhapur si pasoj e zinas, dhe nuk ka shërim. Po edhe nëse gjindet ilaqë, nëse gjindet shërimi për këtë smundje, Allah e Allah ka me quha dhe smundje tjera. Ka me quha dhe smundje tjera që nuk do t'kjen shërim edhe nuk do t'munde me a gjetër ilaqin ashtë edhe për një kohë shumë të gjatë. Pra, ti a nuk e frikë që Allah mundet me qutënin? A nuk i friksohesh Allah subhanën vë të alë? Pra, si nuk i friksohen Allah gjëllë shanën vë gjëllë gjëllë hu? Kjëri ni, e këta tri edhe të reja, si nuk e kanë dërse mundet në qastin e këti veprimi të këti gjynahi që Allah me ja morë shpirë? Kurse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zinaçari në çastet e zinat, kur është duke bërë zina, imani i ti nuk është në atë trup, imani del. Dhe a don ti me vdek pa iman? A don me shku te Allah subhanahu wa taala pa iman? Atë implikon Allah subhanahu wa taala.
çdo i ri dhe çdo i re. Dhe të gjithë, jo vetëm të ri dhe të re, por edhe ata që janë të moshum, duhet që t'i kenë frikën Allahut subhanahu wa ta'ala. Ta dinë se një ditë do të ndani para Allahut xhaleshanuhu wa xhalejlaluhu, do t'i japin llogari për veprimet tona të cilat i kemi bërë. Pra, tham, edhe gjithherë do ta përsëritim, që ta keni në zemrat e tuaja, ta keni në mendjet e tuaja, frikën ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Frikën ndaj Allahut xhaleshanuhu wa xhalejlaluhu. Dhe dije se nëse nuk të shef askush, nëse sot Allahu, do më thonë, e kam bëjt sekret, një marrë edhe një turp tonin, dije që para ditës gjykimit, para Allah, ka me të zbulu edhe kanë me ditën të gjithë. Pra do që të kemi shumë kujdes nga veprimet dhe punët tona të cilat i bojmë, dhe sot nëse nuk e kemi një rinit të shëndosh, nëse nuk e kemi, nuk i kemi të rritët e reja tonë që janë e arpja e kësaj shëshrije në rrugën e drejtë në rrugën e hajrit, Allah i nuk pritët kur gjohë prej nejë. Do të jenë popull i shkatru, si kurse qysh janë popull e tjerë. Mirë po, elhamdulillah, që Allah subhanahu wa ta'ala nga ka nderu me Islam. Allah gjithashanu nga ka zxerë dhe nga ka respektu me Islam dhe duhet që t'ja dim këtë nimet Allah gjithashanu dhe ta shpitzoj për hajrin edhe për pun të mira, e lusim Allahën Gjellëshanuhu që ta ruaj rinin ton, që ta ruaj akhlakin ton, dhe ta ruaj shëqlin ton nga çdo bukuri edhe nga çdo vesë i keqë. Dhe Allahu ju shpërbleft për sabrin, Allahu ju nderoft, o kulli kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum, innehu huwal ghafur rahim. Allah ju shpërbleft, Gjon, tash vjen mirë kërkojmë nga Hoxha Zekrioçka, ta marrë fjalën. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا ضال إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين على ندريب تحرمة مع الله سبحانه وتعالى مشير الله شعب بيغامير انتون محمد صلى الله عليه وسلم بشوف تتيدا بتجيه مسلمان E falendërujmë Allahu subhanahu wa ta'ala që nga ka mundësu të takomin këtë të bimë, duke i falendërujmë Allah ta cilët e kanë organizu këtë të bimë, prezencën e kryetarit komunës dhe njerës të cilët janë në rëndi, e lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i përdojnë për atë që është e mirë, dhe t'i largojnë nga ajo që nuk është e mirë. Gjithashtu e lusim Allahu t'i shpërblej dhe juve që i presen. Në ka të shumë se dukurit negative, ose gjarat të sirat nuk janë të mira, kanë qenë prezente edhe të kupit për bora, jenë edhe të këne. Dhe për midit si da gjënë dukurit negative, nuk ka nevoj me pas shumë dituri, as nuk ka nevoj me pas shumë shkollë të kryve, as nuk ka nevoj me pas të dzumë shumë. Ka se vetë në të shmëria njerët e din shumëlicën e qështjeve cilat janë të mira dhe cilat e mishia. Ka dhënë për jamere se dhe dhore o sendem, إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك الله سبحانه وتعالى إكا تشارسوه أتصلت ينتميرا وأتصلت ينتكشيا إذا شميسا يرسوه فتنا لتشمرية أتولى أدي ستسلة تكون ينتميرا إذا سلة ينتكشيا درجية جاي باستر أدي ويرسوه تمام خاندني تأرس خاندني شتيبية خاندني نزيد يبياشت أدي أدي جسة سلينيري پر شميسا لچشتر Se a jënë të mira, a nuk jënë të mira. Vetëm disa qështje të ralla ka nevoj për konsultim me njerëzit të cilët janë specializim në qështje të veçanë. Atëra, dukurit negative kanë qenë prezente dhe janë. Dukurit negative i din shumica e njerëzit cilat janë negative, cilat janë pozitive. Ta shmetët me përneve me dit se cilë është roli jorë nëse na qka të bëtë me punua kundër dukurive negative Munal ato dhe mu përhap ato cilat e në pozitive, cila është rruga cilën duhet me eje cina nëse dëshirojme për sukses në gjithë dynja dhe nëse dëshirojme qenë të shpëtun ditën e kiametit para Allahu subhanahu wa ta'ala. Atër që është e aparë është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Kush e shef dikush prej juve njerëzve, musliman, ndë një pun që është e keqe, që nuk është e mirë, feljuva jirë më bjeni i, në të ndryshon,
akun që është e keqe me dorën e vetë. Dhe dora në gjuhën arabe kur përmendet e ka përshëndim fuqi. Kur përmendet dora në gjuhën arabe, shumicën e rasteve e ka përshëndim fuqi. Men ra aminkum munkaran falyughayyirhu biyedihi. Kush e shef të keqe, ne ta ndryshon me fuqi. Nëse ka mundësi, nëse ka autoritet, nëse ka mundësi me ndryshuar të keqen, autoriteti i tij, fuqia e tij është më e madhe se sa fuqia e njerëzve të cilët bëjnë keq, do të ndryshuar të keqen ti me fuqinë që ka. Fa illa bi yastati, e ndodh që kret njerëz nuk kanë autoritet, nuk kanë fuqi me ndryshuar të keqen, nëse s'ka mundësi me ndryshuar të keqen me dorë, të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atëherë do të më fol kundër asaj që është e keqe. Pak të mos më hesh. Është një keqe të vëpruar. Na nuk kemë fuqi me ndryshu këtë keqe, me pru një keqe me thonë se kjo është ndaluar, me pru sankcione për ata që e vëpruan këtë keqe, me caktu burgës të ngjashme për ata që e bën këtë keqe, nëse si kemë atë mundësi, atëherë kjo mundësi të fol. Edhe mundësia e të folëve të kanë shumica e njerëzve. Me fol kundër asaj dhe atyre të cilët punojnë keq. Pa marrë parasysh çka është ajo keqe. A ket ajo vjedhje, a ket ajo amoralitet, a ket ajo alkool, a ket ajo drogë, a ket ajo mbytje e njerëzve, a ket ajo çka do të jetë diçka e keqe, nëse s'ki mundësi autoritet me nalë me fuqi, atëherë kjo mundësi me forë. Edhe është obligim me forë kundër asaj që është keqe. Edhe mund të distancuar prej njerëzve të cilët i veprojnë të vërteta. Nëse na s'kemi lidhje me ta, as nuk kemi sigurisht që ata, as nuk kemi përkrah me ata, dhe me pas mundësi, na i kishmi ndaluar ata të cilët e veprojnë atë që është keqe. Fa illa bi yastati, nëse s'ka mundësi dikush as me fol, ka ndonjë rrethon me ndonjë vend, nëse shumica e njerëzve bëhen kështu, të mirë nuk gëzojnë as me fol. Dhe këtë do të shohim në vazhdim me lehen Allah në disa ngjarje të cilat kanë ndodhur me popullin me pejgamber që kanë qenë marrë te Allahu ka bërë për hak. Ai e bën punën e keqe. Nëse shumica e keqja ka lënë mbi shumicën. Nëse shumica e ka bën keqe. Atëra ai që dëshiron të shkojë me fol të keqes, llogaritet ky fajtor. Nëse shumica e njerëzve janë ai tuç, për shembull, hajde. Ata që kanë pushtet janë vepra këqija, dhe shumica e popullit janë vepra këqija, mushuar me i kundërshtuar dikush, ata shumë të kanë me nxjerr një ligj, ose në diçka të ngjashme me akuzuar këto, i cili fol kundër dukurive, cilat janë duke, cilat janë duke vepruar ata që kanë kaluar nga rruga e drejtë. Atëra që zbuzon s'ka autoritet me fuqi me lakmë, as nuk ka mundësi me fol, se bi qalbihi la tanahu pejgamberi alayhis salam, ky duhet me urrejt keqen në zemrën e tij. Atëve muslimanët janë tre lloj, tre grupe. I katërti nuk ekziston. Nëse nuk je njërin prej këtyre treve, edhe ti je gjynaçar sipër ata që ti veprojnë gjynaçar. Ose ke më ndaluar të keqen me fuqi. Ose ke më fol kundër të keqes nëse s'ke fuqi, ose nëse as fuqi as të fol kundër të keqes, duhesh më urrejt me zemrën tona atë që vua keqe. Ose atë që të bëkesh. Nëse asnjëri prej këtyre tre javë nuk e kije, më ndaluar të ndalon, ç'ke mundsi. As me folë këndër kësa në këtë, as me zemër në kërë, edhe ti je i barabart në ata cilë të vëpërën këtë keqë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ndodhin disa gjëra të cilat nuk janë të mira, ose kur bonin gjynohaj musliman, gjuhën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ndodhin në njerën me gabuodha të ishin njerët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bënd të dua të ka Allahu subhanu ta. Pashtë Allahu me në të ahikna, bima faalu sufeha u minna. Dhe është asër, mos në dëllë neve, për shkatë poshtërsive të cilat i bojë njerës të cilat e në neve. Dhe jam nëjme së në dërëse, bëmë të duha të ka Allahu subhanu ta, që mos me e dëllu Allahu të ka meni në nëjë së dërëse, dhe njerës të cilat janë të mirë, si rezultat i gjynohave të cilat i vepër njerës të ty. Për shkatë se për jam nëjme së dërëse në ta, nëse një me një vend shumë të buhat e keqa, shumë shumë e keqa, ata të nëvejtojnë shkatrimin dhe dënimin e Allah. E kur vjen dënimin e Allah, subhanu ta'ala, nuk i dalën njerësit dhe vëllëti, ti e dhe ti, keni pas me mërmira dhe një klena, ju në cikini me mërë të këshia për shkatruhe, ja. Kur vjen dënimin e Allah, ti mërë të gjithë. Dhe thëmë, për këtë dënjo shkatruhe të gjithë, por se rinjohet të ka Allah, subhanu ta'ala, ata se vetë nuk ka qenë fajtuar,
dalim prej banorëve të xhenetit dhe ata që të ishin fajtorë morën ndërimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra çështja e parë është çështja e ndalimit të keqes me fuqi, me gjuhë ose me zemër. Çështja e dytë është me vënë dua lutjet tek Allahu subhanahu wa taala që mos na prek neve dënimin dhe hyrimin e Allahut për shkak të gjunave dhe gabimeve që bëjmë të tjerë. Çështja e tretë është pozicionimi nga ana e njerëzve të mirë dhe kundërshtimi njerëzve të këqij. Njeriu duhet të mohojë qartë, për të qenë me pas dy hapësi. Është kohë të fundit dy hapësia do të arritet si aftësi. Nuk është aftësi me pas dy fytyrësi. Aftësi është me treguar të drejtën edhe me dhënë pozicionin e qartë asaj që ti përket. Në kohën e Musës alayhis salam ishte ndaluar zhvetia e peshqve në ditën e shtunë. Ishte sprov prej Allahut subhanahu wa taala. Ditën e shtunë nuk lejohet të zhvitet peshqi. Edhe mund ditën e shtunë peshqi vinin më shumë ditë të prekë vëdetin. Njerëzit kishin ndaluar. Ditën e tjera largoheshin. Kjo ishte sprov prej Allahut subhanahu wa taala. Ditën e shtunë vinin. Me kalimin e kohës do fillon disa njerëz me dhënë disa mendime, me dhënë fatva dhe ngjashme se lejohet me qitë të vjetë atë prejmë dhe në këshon, atë të shumën përshën pas i bubin di, e në di dhe në shumën një mojnë një përshën. A thonë të mëndarën se të shumën në këtë të zonë përshën, a në të përshën se të shumën zonë përshën, i lomën e të atë prejmë, shumën një përshën, di dhe në shumën një mojnë. Dhe kjo ishte e hive të cilën e bëmin me Allah subhanu tala. Allah subhanu tala për këtë, i shëndroj ata njerës të cilët e morë këtë vepër në dera dhe majmunë. Allah subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an se i ka shëndruar këta njerës të cilët kanë dëshiruar me i bo hige Allah subhanahu wa taala i ka shëndruar në dera dhe majmunë. Po para se më shëndru këta në dera dhe majmunë, është të rëzishme me ditë një pozicion që është te për një rëzishëm e që një pjesë e muslimanve e logaritë si pozicionin një. Ajo ishte. Njerëzit në këtë kohë ishtë ndalë tre grupe. Grupi i parë, njerëzit të cilët tanë nuk banë me zonë përshqit shturën se është halal. E ka ndalu Allah, është punë e keqë, është besi keqë. Grupi i dytë njerëzit tanë janë edhe zonë përshqit, do të lomë rjetë atë prejmë të në shturën bimë përshqit dhe dhe morë. Dhe grupi i tretë tanë, ne asë nuk jemi kundër juve, asë nuk jemi kundër juve. Ta ishë si neutral. Ose a e që të dhëritë tash si diplomaci. Në realitet kjo nuk është diplomaci, kjo është dyftërsi. Dhe tham ne kemi menet me shikua se qysh kur rrje dhe në gjarët, ka të rrje dhe në gjarët, ata kanë më shkua pas dhe ka ata cilët kanë fitua. Tham ne asë nuk jemi me jume që pëtoni së banë, se e në dukëri negative, asë nuk jemi me jume që pëtoni banë na dhe të apëm një hile. Dhe tham të nuk e përkrajnë të mire, asë nuk flisnin, asë nuk polonin, asë nuk e orenin të keqen. Allahu subhanahu wa taala masnikohen, i ka shëndruar në dera dhe në majmun dy grupe, këto të cilët e vepruan të keqen, edhe këto të cilët heshten në të keqes, Allahu subhanahu wa taala i ka shëndruar në dera dhe në majmun, edhe këto kanë shëndruar vetëm ata të cilët kanë qenë të pozicionuar qartë, kundër asaj e cila është e keqen, kundër asaj që e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala dhe ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çështja e pestë është çështja e bashkimit të muslimanëve dhe pengesës si grup, si shoqëni e njerëzve të cilët dëshirojnë me para të keqen. Nëse, njerëzit e këqij arrin me marr fuqi, arrin me marr autoritete, arrin me marr poste, njerëzit të cilët janë të mirë ose kanë me i përzonë prej venit, ose kanë me i burgos ata, ose kanë një ahup gjithat të drejtët me folë të ndër asaj që është të keqen. Në kohën e lutit alayhi salatu wassalam është përhapur një dukuri e cila sot edhe është zyrtarizuar në disa shtete dhe pritet zyrtarizuar në vende tjera. Dukuria mu martua burin me burë, për shkak se shprehet krejt që vit në duket se janë të vrashta. E përdor për këtë shprehje me kuptuese për shkak të fjalës. Sështë e njërë për para, njerëzit e parë të cilët e kanë vepruar këtë vepër, janë popull i lutit alayhi salatu wassalam. Ata zonin mu martu me gra, donin mu martu me burri. Bilemi më thonë se duhet mu martu me gra e logaritin si vepër e keqin. E logaritin si kërsnim. E logaritin se nuk jipe njëri, nuk jipe njëri njëri. E logaritin si vepër që ndërhyjë
në zgjedhjen personale të individit. Madhetash e shtu edhe ma tepër, kanë arrit me vindit pjesë publik se me pas dëshirë burin për martu me burë është e lindë. Vëla haune, vëla kuët e illa billa. Kjo nuk është të vërtit. Më kanë e lindë, më të kriju Allah o suha më tala, edhe me të bom dëshirë e mistikin, prirjen se te, si burë, duhet më martu me burë, kjo nuk është të vërtit. Këta Allah o suha më tala e demantë të Kur'an. Edhe qdo kush që fletë në këtë drejtim, e ka fërë atë që është gjenishtë. Nuk është të vërtit. Kone lutit ale e Zlatë Sramë të ushtu që ka shumë. Sa që e prunë në një vendim. Tha, akhri që kone lutit në kabinë të këmë, inë në humë nësën jetë të të haru. E kemi prunë tha një vendim, me përson lutit edhe familjen e vetë për i qytetit tërë, për shkak se këta nuk janë së që jemi ne. Dhe ishin njerë të cilët kishin prile, burat më martu më kura. Dhe ishin shumicë, autoritetit, pushtetit ishte në durë të tyre. Dhe njerëzit e ti shka përën në këtë kohë, në këtë sundim, veç duhet me jetë një person për këtuin, i nga humonasën e të tahë unë, për shkak se e njerës të cilët dëshirojnë me qenë të pasën, mos me vepua dhe për që dëshirojnë ka me vepua. Ta shmendoni një skejtë, vetëm me mendua. Pa ofendime, për këtë kam se që mi njërë është me ndërruat e tjere, kurse si me ofendua. Vetëm si me pas një pavje. Nëse kryetari komunës e ka këtë prilje, kryetari gjyqit e ka këtë prilje, shefi policijës e ka këtë prilje, shefi ushtrijës e ka këtë prilje, kryeministri e ka këtë, kryetari i parlamentit e ka këtë, deputet që janë parlament kretën që shtu, që të me bërë? Qëfar ti që në zirën ata për neve, edhe shka mund nëmë në thonë këndër atyre? Nëse njerëzit të cilët kanë autoritet, i përkasin drejtimeve, ose bindjeve, në përpërmërimi këto, pa tjera gjitha e në gjashme, nëse këta jenë tiju, njerësit e mirë të cilët jetojnë për këta, që ka mundësi me pata? Nëse të vje ty një regulore, ose një gjithë, ata shumë kanë shumë shvetë edhe për kushtetut e mojë, e me ndaljua, më martu buri me kruve, që ka me pata? Edhe komuna përshevë, në sistem majorit, edhe qeveria e sistem majorit, nëse jenë njerëzit të cilët përfshihen me patrishia, ose nëse shumica ka kanë mbi ta, atëre nuk kanë me pa tjetër, vetëm se sigur kanë bo populli i lutit, të cilët kanë bënda kërgju, kam me lutin min kadrë të kum, e në më unesën jetë të taharun, për zini hikmi të njerës të cilët ruhen, për shkak se këta nuk janë njerës të mirë. Allah subhanu tala ka të reguat regimin e lutit, alehi sallatu wasallam për anë. Lutja alejhi salatu wasalam ishte besimtar. Dhe kishte vajza të cilat ishin besimtarë. I kanë ardhur lutit alejhi salatu wasalam dy musafir. Ato ishin engjëj, melek, në formën e njerëzve. Në formën e burrave. Kur morën vesh popullin e lutit ata, na kanë ardhur disa mushteri të ri. Edhe të mirë se këta ishin melek, që ishin personifikuar trupat e njerëzve, format e njerëzve. Edhe shku të lutë, ale i sërët më sërët, dhe dja lutë, që ata musafirit e tu më në e vërë njëve. Vëla haula, vëla kuët i lamila, dhe kjo është autoritetit, fuqia. Edhe në po, me bom, ishala zëtë nuk e bom, ishala Allah o bon që njerës të mirë më në dhe shteme, njerës të cilët e dojnë të mirë më dhe janë të të keqës me hecme këtë popu më këta njerë më këta musliman, po me ndohë më konë njerës të këshirë, pse nuk ka mësia i marë të shpjarë të i morë musafirë. A s'ka mësi, ka mësi. Edhe shkun të lutë i Alejhi Salatu Wasalam dhe musafir për e lotë. Lutë i Alejhi Salatu Wasalam dhe augura që rëmë vajzat i mija për jam jam nëse të dalim i më martu me tu. Edhe martoni me vajzat ju me femna që në të tu. Ate kjo ishte këshilë prej lutit Alejhi Salatu Wasalam për ta. Se këta dhe i rëmë matë mira për juve. Këto Allahu Subhanu Tala i ka kriju për juve. Shka një një pikë në atë cila është jashtë në dëshmërisë e mjerë. Ata i thanë lutit ja lutë, ti e din se qka të dëshirojmë na. Ti e din se për qka kemi orë na. Edhe në mësfarë më nga këshrumë, se e din që këshilat e tua për neve e të ndërdiqme. Edhe kjo si rezultat e si edhe denimin, malkimin dhe hidrimin dhe Allahu Subhanu Tala, e Allahu Subhanu Tala e dërgoj me lekën Gjebrahim, i qire ka mund toke nërkom të e popullit e lutit, dhe ka qua popullin e lutit dhe në qërë, sta që të leurat e qëllëve e ndëgjuhet të këmëllerë në qëllë, e ka përmbysë Allah subhanu tala dhe i ka shkatrua këta njerës për shkak të veprës të tyre të
poshtër, për shkak të veprave të tyre të fliqura, për shkak të gjunave dhe mos respektimit të fjalës së Allahut dhe fjalës së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj, nëse ne si shoqëri, nëse njerëzit tek ne që kanë autoritet fuqi, nëse njerëzit tek ne të cilët kanë mundësi me folë, dhe njerëzit të cilët kanë mundësi me urrejt të keqet, nuk e japin kontributin e tyre, atëra e keqja mbjen mbi të gjithë neve, ne lutim Allahun subhanuhu teala që më na bën për atyre të cilët urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga keqja, na bën për atyre të cilët përmirësojnë atëra kur njerëzit shkatrohen, wa qulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafur. Allah shpërblet të gjallarë për këta fjallë të mira dhe të gjashme. Allah shpërblet edhe studia të njënë të cilën të më përkujtesën për incizimin e kësaj tribune, që fjallë dhe kshilat të lanën këtë tribune të shiren edhe jashtë këti me endi qarur. Dësë Allah për fund që të shumë shiren këtë popull këtë në Terezit dhe në qëtë avenjë të tjera, si në Kosovë dhe ashtu në gjithë botën, që të narunë Allah të neve prej kësaj kohë dhe shumë sprova dhe të dalim për Allah të haqeva. Në kash, përfundoj, Allah e shpërblef për sallin. Salam alaikum. Lën të ghibi e menaren, belagë l'kaun u meda. Lën të ghibi e menaren, faqad e lejlu huda. فظلام الليل يفنى واقتمى الصبح بدا وكسوف الشمس لن يبقى لحين سرمدا وكسوف الشمس لن يبقى